pas të një që për të drejtën informimit, pasi mbështetës antarë të aleancës së teatrit, të cilët punojnë tek bizneset përballë godinës së gjykatës kushtetuese, kanë konstatuar që në ditën e seancës së teatrit kombëtar, ambasadori Soreka ka bërë një takim me kryetaren e gjykatës, takimi i cili nuk është bërë publik, dhe mbas takimit, 5 minuta përpara seancës gjyqësore, ambasadori Soreka ka dalë nga dera e mbrapshme e gjykatës kushtetuese. Të 16 qershorit, po. Ne jemi shumë të shqetësuar, sepse nuk e kuptojmë arsyen pse ambasadori Soreka duhet vi në pikërisht në ditën e çështjes së teatrit kombëtar, dhe në kërkesat tona të sotme, drejtuar gjykatës kushtetuese, kemi kërkuar së pari të bëhet publike nëse ky takim ka qenë i programuar. Nga ana tjetër kemi kërkuar që të bëhet publike kush ka qenë objekt i bisedimeve, dhe fundit, për të mos e zgjatur, pse takimi, ndryshe nga gjithë takimet që bëjnë ambasadorët me KLG-n, me KLB-n, me SPAK-un, i bëjnë publike dhe diskutojnë, dhe objektin që është diskutuar midis palëve. Kështu që për ne, fakti që kjo është mbajtur e fshehtë, fakti që ambasadori është larguar nga dera e pasme e godinës, cënon shumë një ashmërim e gjykatës kushtetuese, cënon shumë pavarësin e pushtetit, dhe mbi të gjitha që cënon legitimitetin e kryetares gjykatës apo e kujdo tjetër që ka bërë këtë takim pa njoftuar dhe pa e bërë publike për mediat. Nga ana tjetër, para se kur filluar takimi brenda apo jashtë ambientit të gjykatës dhe ku konsiston shqetësimi juaj? Takimi është zhvilluar brenda ambienteve të gjykatës dhe informacioni që ne kemi është se zoti Soreka ka ardhur për të lobuar në favor të kryetarit të bashkisë, sepse mendon se ne qendrësarët e teatrit mund t'i kalojmë gjërat kaq lehtë dhe mund t'i kalojmë gjërat siç janë kaluar gjithë të kohë kur ato futen edhe dalin në për institucionet tona të drejtësisë, japin dhe urdhra dhe mesajët të koduara dhe nuk ka asin reagim. Ne i kemi kërkuar SPAK-ut me këtë kërkesë të sotshme, të sekuestroj gjithë kamerat brënda dhe jashtë gjykatës kushtetuese, të bizneseve rreterot të gjykatës kushtetuese, do kërkojmë nëse është e vërtet ajo që ne kemi pretenduar, vetë largimin e kryetares nga trupi gjykus, në të kundër ne do kërkojmë përjashtimin e kryetares nga trupi gjykus. Po kështu, po bëjmë gati gjithë informacionin, do ja bëjmë me dije bashkimit Europian, se si një ambasador në shkeljet të plot të dispozitave ligjore shqiptare, të marveshjeve ndërkombëtare, po mbi gjitha të kushtetutës shqiptare, vjen dhe bën presion pranë gjykatës kushtetuese. Nëse ju kondini dyshimin që zoti Soreka, si ambasadori i Bashkimit Evropian, ka ushtruar një gjykim të paditshëm ndaj kryetarit të gjykatës kushtetuese. Ai jemi drejtuar në një institucion akuzës si SPAK apo Prokuroria e Tiranës kur ta ka vzuar këtë analizë. Jo më kote tash që ne po bëjmë gati gjithë dokumentacionin, do kallëzohet dhe penalisht, po mbi të gjitha do bëhet me dije Bashkimi Evropian, sepse zoti Soreka është përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, dhe ne do marrim gjithë hapat ligjor që zoti Soreka të shpallet non grata. Nuk mundet dot më Shqipëria të bëhet vendi ambasadorëve, nuk mundet dot më që vendimet në për interes të familjeve tona, të fëmijëve tan, të mbajnë ambasadorët. Ne jemi të vendosur do ta çojmë deri në fund. SPAK-u të reagoj që nga thirrja e sotme, po ne në ditën në vijim do të depozitojmë në SPAK dhe kallëzimin penal për katës, duke evidentuar të gjithë elementet që janë kryer të veprave penale, qoftë nga zoti Soreka, po qoftë dhe nga antarë të gjykatës kushtetuese që janë bërë pjesë e këtyre diskutimeve e këti manipulimi. Nga nga tjetër, siguroj kryetarin e bashkisë,
se çfarë do lloj tentative, sepse ka një presion të jashtëzakonshëm dhe për këtë arsye ne do t'i kërkojmë SPAK-ut të kontrollojë gjithë telefonat, kompjuterat, gjithë kontaktet që kanë anëtarët e gjykatës kushtetuese me institucionet palë në këtë proces, sepse kemi informacion që po bëhet një presion i jashtëzakonshëm dhe dukshëm ato po e bëjnë edhe jashtë presionit, sepse herën e parë lëvruan fondin në datë 22, dje nxorën lejen e ndërtimit, kështu që ky është një presion haptas në sy të publikut, është një kashillëk që i bëhet gjykatës kushtetuese, po nga ana tjetër imagjinoni që këto gjëra që ato i bëjnë haptas, shumëzojmë me 100 herë, i bëjnë nën rrogoz fshetas duke vënë në presion të vazhdueshëm anëtarët e gjykatës kushtetuese. Ne kemi vendosur që do ta çojmë deri në fund. Nëse vendimi i gjykatës kushtetuese do të jetë kundra teatrit, nuk diskutohet që kjo çështje do zgjidhet në Strasburg. Por ne sot kërkojmë që të vihet drejtësi për mënyrën se si ambasadorët të huaj ushtrojnë ndikimin e tyre të paligjshëm në institucionet e drejtësisë. Drejtësia e re u ngrit për qenë e pavarur, qoftë nga institucionet e brendshme, qoftë nga institucionet e huaja. Kështu që për ne është e papranueshme, siç duhet të jetë e papranueshme për gjithë juve, dhe meqense juve ju bëri thirrje zonja ambasadore Jurikim, keni të gjithë tagrat, keni dhe mbështetjen tonë që ta investigoni këtë rast dhe ju siguroj që do nxirrni të dhëna shumë të jashtëdijshme, të dhëna shumë drastike në lidhje me vendimin për teatrin, sepse kur kanë ndodhur takimi? Takimi ka ndodhur përpara, po, nga ora 9 deri në 10, sepse sipas informacioneve që kemi, në 10 pa 5 zoti Sorekat është larguar nga dera e prapme e gjykatës kushtetuese dhe ne normal që nuk kemi pamje filmike, sepse nuk kemi as shiku, as policia shtetit. Ne jemi qytetarë që denoncojmë, jemi palë në proces. Ne shikojmë që po na shkelen të drejta tona kushtetuese ditë pas dite. Ne po shikojmë se gjykata, megjithse i bëm thirrje, i bëm kërkesë për të zbardhur vendimin, akoma nuk ka zbardhur vendimin, vazhdojnë me një moskopçarje në zbatim të interesit publik të cilën ne po kërkojmë, sepse nëse gjykata kushtetuese me datë 16 qershor do merrte masën e pezullimit të zbatimit të akteve që kërkojmë të shpallen antikushtetues, sot institucionet përgjegjëse as nuk do kishin miratuar aktin normativ, as nuk do kishin nxjerr lejen e ndërtimit. Kështu që është dhe çastja e gabuar e gjykatës kushtetuese që institucionet përgjegjëse vazhdojnë presionin, vazhdojnë t'i bëjnë kashillok kësaj gjykate. Kështu që ashtu siç kanë ndetur qendrestarët e teatrit prej 3 vjet e 6 muaj atje, ditë pas dite, siç kanë ndetur 310 ditë 24 orë dhe gjykata kushtetuese ka detyrimin moral, ka detyrimin kushtetues të rrit 2 ditë 24 orë dhe të zbardhë vendimin, sepse është një vendim për interes publik, nuk është vendim për interesin e askujt. Kështu që i themi stop edhe ambasadorëve, sepse ky do jetë rast i parë që ne do marrim masa drastike në lidhje me këta ambasador që futen në çdo institucion që e kanë të ndaluar me ligj të futen duke cënuar rënd sovranitetin shqiptar. Bravo.